Për shëndetje, ju njohi me horoskopin ditor, 23 mars 2024, para shikimi astrologik. Dashi Një ditë e mrekulueshme për të bërë gjërat të cilat do ju të ju bëjë të ndjeni mirë me veten. Miq dhe të afërmit do të kërkojnë më shumë vëmendje. Jeta juaj dashurisë do të jetë emocionuese ditën e sotme. Demi, ata pjesëtar të kësëshë një zodiakali që kanë kaluar një krizë financiare mund të marrin frymë papritur për, për fonde dhe të eliminojnë disa probleme një herësh. Ndërkaqish, një plan udhtimi i bërë shumë kohë më parë mund të të shtyhet. Binjakët do të kaloni një kohë të gëzueshme me familjen dhe miqtë dhe gjithçka që ju duhet bënë, një të bëni është t'jeni të vetëdijshëm për atë që po ndodh rreth jush, të 달ini qëllimet tuaja pa u lodhur. Gaforja do të shtironi nga tensionet e vazhdush me vetën tuaj, një mikë ngusht do të bëjë gjithë shka për të të ngritur më shumë humorin, e gziston mundësia i një lajmi më të mirë në fund të kësaj dita, i shëndironi më shumë optimist dhe të qetë. Luani, sot do të keni një prirje për të bërgjërat të cila do të përmirësojnë shëndetin dhe pamjen tuaj, për kushtimi dhe puna juaj do të jenë të palodhura dhe do të vijere duke silë këshu dhe shpërblime financiare ekonomike. Virgjëresha, Do të jeni në gjendje mjaft të mirë shëndetësore dhe dikush po ju vëzhgon fshehurazi dhe po konsideron diçka të cilën mund të bëhet me ju. Temperamenti juaj është i tillë që mund të shjeçsoheni nga turmat e mëdha. Peshoria, mund ta keni të vështirë që të kontrolloni emocionet tuaja. Sjellja juaj e pazakon do të ngatrojë njerëzit për ju. Shita juaj e, jua e dashurisë pritet që të ketë shumë ndryshime. Në ditët në vijim do të jeni më shumë të qetë nga ana mentale. Akrepi, sot mund të shqetësoni për shkak të një problemi shëndetësor dhe kjo mund të kërkojë një kujdes mjekësor. Mund të lini mosmarrveshje, mendime shmitësjush të dashurit dhe partnerit potencial ose të biznesit. Presionet e punës ndërkaq mund të ndikojnë jetën personale. Ju njohim gjithashtu me shenjën zodiakale të shigjetarit. Për shigjetarit parashikohet një dit e lodhshme dhe nuk pritet asnjë veprim që mbart rrezikun e humbjes financiare. Brici si api, shmangni, sjelljen impulsive dhe kokfort në mbredjet shëshërori dhe sociale. Do tjetë një ditë e shkëllshyër për të përkodhelur vete dhe për të mos bërgjërat që ju i doni më shumë. Pa u mërko vjoj me shenjën e ujorit. Për ju të dashur ujor thuet se përpishin e që tjeni më optimis me vete, por nuk ka kuptim që të ankojni dhe të mërziteni nga problemet e jetës tuaj. Nëse doni të bëndë ndryshime, duhet që tjeni më konkret në lidhme i plan dhe duhet të punoni më, më shumë që në botën tuaj profesionale. Peshit. Sot do të përjetoni një dhimbje trupi ose në një formë tjetër të shqetësimit fizik. Investimet e reja do të jenë produktive dhe do të ushtroni kujdesin e duhur. Kjo do të jetë një ditë shumë e mirë për të ringjallur kontaktet me marrëdhëniet e vjetra.